Qendra Kulturore Pjetër Gaci ka organizuar edicionin 12 të Ajengo Shkodran 2024, një event i veçantë që sjell së bashku këngëtar të rinj, instrumentistë dhe valltar, pjesëtar të ansamblit popullor në Qendrën Kulturore Pjetër Gaci. Për rrethin artistik Bardhyl Hysa, ky aktivitet po rritet vit pas viti, pasi Shkodrës nuk i mungojnë talentet, sipas kënga popullore futet në simbolet e qytetit. Jam krenar për këtë aktivitet, pasi çdo vit ky po rritet dhe shpresoj që Shkodrës nuk i mungojnë talentet dhe sidomos këngë popullore për çdo vit po zojnë vend. Edhe shpresoj të rikthehet ajo traditë e këngës popullore që mos të humbasin këto vlera, pasi ne me këto vlera ne dallohemi nga popujt e tjerë, dallohemi nga krahina e tjera dhe unë e shpreh edhe parë që kënga popullore është futet në simbolet e qytetit, siç është kalaja e Shkodrës, siç janë trashëgimia arkitekturore e qytetit, ashtu është edhe kënga popullore. Ahengu bashkë me ritualin e dasmës. Unë nuk do t'i ndaj, pasi ato janë pjesë e gëzimeve tona. Të qenërit pjesë e grupit Karefile që ka Shkodra, është tepër kënaqësi e madhe, sepse është një grup i cili është për shumë vitesh, edhe një djalë i vogël si unë, me një moshë të rrit, për 16 vjeç, nuk është pak që t'jesh në grupin Karefile që ka Shkodra. Emocionet janë gjithmonë të mira, dhe pse jo, ne marrim emocione prej publikut dhe japim emocione duke kënduar këngët e mrekullueshme qytetare shkodrane. Të jem pjesë e kësaj ta dita është pa tjetër një diçka jashtëzakonisht e mrekullueshme, sepse kënga qytetare shkodrane është një trashëgimi kulturore dhe pa tjetër nuk ka ma mirë se kjo. Një emocion shumë i madhë që të interpretosh këto këngë kaq që të mahnisin, sepse këngët shkodrane janë dashni, janë diçka e mrekullueshme. Një emocion shumë i madhë. Ashtu si vitet e tjera, dhe kjo edicion u zhvillua në oborrin e Muzeut Historik Osukuka në qytetin e Shkodrës.